Qelje në grup kapitujve të partë të negociatave të Shqipëris me bashkimin e Europian, kryetare e Komisionit për qështit e Europian Jorida Tabaku e konsiderojë si një sinjal pozitiv për Shqiptarët. Në emisionin Real Story, deputetja demokrate theksoj se me hapje në grup kapitujve tashmë kryojt një mardhën një re me institucionet e Europiane. Si pasaj, kjo ishte një arritje për presidencën hungareze. Pas i shumë presidencat të më pashme, nuk patën rezultate konkrete për Balkani përndimor. Kjo ishte një sinjal për Shqiptarët si populli më mbështetës në proceset e Euro-Atlantike. Dhe sot më të vërtet u hapë negociatat. Unë e kuptoj edhe entuziasmin e presidencës hungarese, sepse ishte një arritje në basë shumë presidencave pas një rezultat konkret. Për integrimin fakt, për gjithësi, Për integrimin për gjithësi, për Balkanin për ëndimor. Deputetje e Partisë Demokratike thotë se grup kapituit e parë që u hapën me bashkim në Europian janë themelor, pasinë të përfshien zgjedhjet korupcioni, krimi organizuar dhe kriteri ekonomik. Por të baku thot se Europën duhet të andërtojmë në Shqipëri, dhe këtu ju referua standarteve. Ky është grupi që qëhet themeloret, që hapet i pari dhe mbyllet i fundit. Pra ky blokon dhe tjera, ta, të pak nësi shkuptova. Sigurisht, uh, metodologia re lejon që paralelisht, ndryshën nga më parë që hape një kapitull, mbyllet një kapitull, lejon që, ja, që paralelisht të hape shumë fusha. Por, kjo kapitull e Por se ky që quetë themeloret, është i pari dhe mbyllet i fundit dhe është tregusisht lakmusi për të gjitha reformat. Kam disa vite që them të ndërtojmë Evropën këtu. Dhe kur themi të ndërtojmë Evropën këtu, i referohemi një kosisht standarteve. Pavarësisht ambientit politik toksik dhe frymës jo bashkpunuese parlamentare, Tabaku thotë se partite më shtesin integrimin e vendit në bashkimin europian. Ajo kujtoj faktin se integrimi është një proces strategjik për Shqipërin dhe Shqiptarët dhe jo për politikën. Nga nga tjetër, deputetja demokrate pranoj situatën e vështirë në të cilën ndodhet opozita. Si pas tabakut, nuk është e letë që sot kretari partijës demokratike ndodhet në arrest shtëpije. Sigurisht që nuk është gjë e letë sot për partijën demokratike, që kretari de facto dhe jure ka në, në arrest shtëpia. Nuk është një situatë e letë, sepse në qëpëse tjetër politike e ka në zyrë, në detyrë, partijën demokratike e ka në munges edhe në teren, mm. po edhe në vendimarje. Tabaku zgjodhi të ta anashkaloj një përgjigje të drejt për drejt, përsa i përket krimi të partis më të re. Parti e kryuar nga ata të cilët u lan jashtë partis demokratike. Për mua nuk asë një alternativ tjetër përveç partis demokratike. E kam thënë këtë ndoshtë të kolegët mund të hapin partit të reja, nuk gjykoj asë këndë, në fakt, se tani... Pa, pa ka ndodhë, orë, sa po ka ndodhë të tani... krimi... Dhe prandaj i po i referohem, uh, sepse tani nuk kemi pse të gjukaj masë unë me ndoj bëj gambim, Unë mendoj që në këtë rast... Në këtë rast... Janë dhe tek lista atyre që ju mbyllë dera partisa, pra Zotja Tali Beja ju mbyllë dera, i tha A... ti nuk mund këthe esh. Pa përshën Zotja Tali Beja zote, nuk do këthe e po Në politikë po, mos tuaj asë si një kur, besoj, uh -huh. që këtë mësuam, si me këtë situatë në fundit partisë në kretike shumë në, në lëkur, por uh, për mua, të sobzimi, jo opozitare tani, është një luks që japim kundështarit.